Thirrja për zgjedhjet parakoshme nga opozita po vazhdon të jetë temë diskutimi, mirëpo ajo që ka thelluar dhe më tepër debatin ishte ftesa që kryeministri Kurti ia bëri opozitës për takime dhe diskutime në lidhje me mënyrën se si duhet shkuar vendi në zgjedhje. Kësaj ftese kryeministri u përgjigj vetëm Partia Demokratike e Kosovës, ndërsa LDK dhe AKK refuzuan pjesëmarrjen. Madje ishte vetë kryeministri Kurti ai i cili në darkën që kishte me kreun e PDK-s Pemlik Krasniqin, ishte shprehur i gatshëm që ta votojë shpërbërjen e kuvendit dhe shkruarjen në vendit të zgjedhjeve të reja. E pas pranimit të ftesës u përfol mjaft një afrim i lëvizjeve vendosje me Partinë Demokratike të Kosovës që më vonë të bëhet dhe koalicion qeverisës, por në lidhje me këtë situatë ka reaguar profesori dhe analisti nga Amerika, Binak Maxharaj. Ai kërkoi kujdes kryeministrit të Kosovës Albin Kurti pasi sipas tij, kushdo që ka bërë koalicion me PDK-n e ka pësuar.